Tuar me temën e dytë në cilën do të qëndrojmë më gjatë në këtë studio, natyrisht edhe me të ftuarit. Do flasim për atë që është dhe përveç kampionatit botror edhe diskutimi më i zakontë në këtë periudhë që ne ndodhemi, sepse jemi në fund të muajit qershor, muaj korrike dhe kryesisht gushti janë muajt me lëvizjet më të mëdha, janë koha që të gjithë shfrytëzojmë për të pushuar dhe natyrisht që planet fillojnë më herët, nëse duam të prenotojmë aty ku ne duam dhe të gjejmë edhe vendet e saktuara, nëse jemi ende jo familjar dhe na duhet të bëjmë edhe ndarjen e pushimeve familjare dhe pushime me shoqërinë, se edhe pushimet për të rinjt, ata që nuk pushojnë gjithmonë në familjen, janë si data e vitit 3, deri në orën 12 e familje dhe pastaj me shoqërinë. Kështu që unë i prezantoj më të ftuarit dhe pastaj nisim bisedën. Po e nis prezantimin me moderatoren Eva Murati, që gjithmonë kënaqësi ta kesh në studio. Mirë se rikthehesh këtu. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Vërtet kënaqësi të rikthehesh në këtë studio. Kënaqësia është e gjitha jona, duke ditur dhe gjithë ngarkesën që ke në këtë periudhë, kështu që të shtuam edhe një transmetim më shumë sot. Në fakt, deri me datë 15, absolutisht gjithë vëmendja e madhe do jetë vetëm tek botrori sa të mbyllet, sepse është aq më tepër kur është një kampionat që ndodh një herë në 4 vite, gjithë skuadrat e të gjithë shteteve përqendrohen vetëm tek ajo, gjithë vëmendja është vetëm aty, po sigurisht është edhe fest, edhe alegri për neve që e shohim, pavarësisht se jemi një shtet jo pjesëmarrës, kemi mjaft dëshirë që ta shohim, kemi mjaft dëshirë ta ndjekim, shqiptarët vdesin për futboll, e kanë padyshim një pasion shumë të madh, jashtëzakonshëm. Kështu që deri në datë 15 jemi nuk bëhet fjalë për pushime. Nuk bëhet fjalë për pushime. Mua më ka ndodhur një diçka tjetër që mbas datës 15 fillojmë me një herë xhirimet e filmit, kështu që për pushime flasim vitin tjetër. Mirë, do flasim edhe për këto, flasim pak edhe marrim në informacione për filmin, po pak si net kemi prezantuar dhe të ftuarit e tjerë. Ftuari i dytë është goxha aventurier, ka lëvizur shumë nëpër Europë, nëpër botë, ka eksperjenca në vende të ndryshme, për pushime, për festat ndryshme, por jo vetëm kaq, ai është menaxher, PR dhe klabesh, por edhe eventesh, kështu që njeh mirë edhe jetën e natës. Ju prezantoj me Joy Bare, mirë se erdhe në studio. Përshëndetje, mirë se ju gjeta dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësi të kem këtu. Ju prezantoj me Joleza Koka, këtë herë si arkitekte, meqense arkitektura është një pjesë e mirë që ne fokusohemi kur bëhet fjalë për pushime, për turizëm. Mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që jemi mua në studio. Ju prezantoj me një tjetër të ftuar, ajo ne e njohim si modele në fakt, edhe pse ka një marrëdhënie me turizmin dhe me të huaj që vinë frekuentojnë Shqipërinë, do e mësojmë nga Ilda Ali. Mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për të falenderoj unë që jenë në studion tonë. Me planet e pushimeve, si jeni, e fillem nga fundi tani, se Eva na e tha që në fillim. Ilda, si je me planet e pushimeve? Jemi po e lëm qershorin, kështu që le të themi korriku dhe gushti duhet shfrytëzuar, se pastaj statori nuk ka më Unë me punë korrikun, kështu që do filloj nga gushti. Do fillosh nga gushti? Do filloj nga gushti. Që të sot ke filluar me plana, apo të shkoj si të shkoj? Deri tani jam të shkoj si të shkoj për pjesën e shoqërisë, ndërsa me familjen besoj brenda Shqipërisë në jug. Okej. Je natyrë që përgjithsisht kështu i lë pushimet? Do me thënë të vi një herë vera dhe pastaj kush do se me shoqërinë janë dhe pak të vështira për të planifikuar? Jo, unë me shoqërinë jemi, do me thënë, të shkoj ku të shkoj. Nisemi sot, nesër jemi diku tjetër, kështu që kurse familja është pak ajo që planifikon. Pushimet dhe familjen janë planifikuar nga prindrit? Po, nga prindrit. Okej, ajo është pjesa që shkohet dhe shijohet, ata shpenzojnë, ata vendosin, ato më pëlqejnë më shumë faktikisht. Të pëlqejnë më shumë. Po se normalisht shkon edhe sigurisht kalon mirë me familjen, një kohë ndryshe nga ajo që ne kalojmë Tiranën e zhurmshme. Edhe besoj se edhe këtë vit do ja kaloj sa më mirë. Okej, janë më të qeta, do me thënë, me familjen, arrin të shlodesh, ndërsa me shoqërinë janë me pak orë gjumë, me shumë jetë natë. Joleza, në cilën lloj pushimesh je tani? Faktikisht tani është kjo pjesa e kapërcimit të moshës nga të qenurit në shkollë, student, duke dorëzuar diplomën, të pjesurit të qenurit më i rritur, duke qenë marrëdhënie pune, duke qenë kontakt me njerëz të tjerë dhe me agjenda të ndryshme. Dhe mbaj mend që kjo pjesa e ditës së fundit të shkollës, se më thënë një qershori ka qenë dita më e lumtur e vitit, sepse di që do nisesh me pushime. Ndërkohë që kjo tash ka ndryshuar dhe është e mundur që me pushime të shkosh gjatë gjithë vitit. Për sa i përket pjesës së ndryshimeve që janë duke ndodhur në vendin tonë, një gjë që është vërtet për të lavdëruar si vjet është viti i parë që ne shikojmë që ka pushues që në maj
Do me thënë, për pjesën e jugut që unë mund të flasë me kompetencë duke qenë që kam jetuar në jug dhe e njoh atë zonë dhe kam një dashuri shumë të madhe për qytete si Saranda apo Himara, edhe gjithë pjesa tjetër e jugut, po them aty ku unë kam mësuar të shkruaj dhe të lexoj. Dhe mendoj që e gjithë kjo pjesë mendon që ka një vëmendje tjetër dhe mund të flisnim më gjatë për gjithë këtë pjesë të Shqipërisë. Shumë e vërtet në fakt, me qenë se unë e dija që do fillon të botrori, do fillon të ajo çmenduria e madhe në datë 15, me qenë se zgjat fiks një muaj, dhe mendova të bëja një 5 ditë këtej nga jugu, nga Saranda, kështu që ishte shumë e vërtet ajo që tha edhe Leza e mbështes vërtet, sepse kishte plazhet ishin pothuajse plot, me shumë turistë, shërbimi, ndoshta shërbimi më i mirë që unë mund të kem marrë në një qytet të Shqipërisë. Nuk ka fluks edhe. Ndoshta nuk ka fluks, ndoshta është dhe pjesa e fluksit, por mendoj se edhe njerëzit janë kujdesur pak më tepër në këtë pjesën, sepse është folur shumë për shërbimin jo dhe aq në nivele të duhura, është folur shumë për kujdesin që duhet të ketë ndaj personit, ndaj klientelës, kështu që prandaj mendoj se është ndoshta ato këshilla deri diku të këqija kanë bërë mirë që të paktën kur të mirë të krijuar një lloj kulture më. Po, e vërtet, të dalin të kënaqur në fundit dhe të jenë shumë të kënaqur se ku harxojnë paranë të tyre në fundit. Se në fund aty filloni, të gjitha planet fillojnë nga xhepi, duam apo s'duam. Eksakt, dhe pjesa e grup moshave më përpara që neve i konsiderojmë si turistët klasik, është një familje që ka dhe fëmijët me vete, dhe ndërkohë ka qenë në disa raste dhe pjesë e arsyeve ekonomike, pasi nëse ti do të nisesh me pushime, duhet të kishe një buxhet të konsiderueshëm. Dhe mbaj mend vitet për shembull që ne organizonim kampin veror me forumin socialist, dije që do flije në çadra, ishin kostot më të ulta dhe ishin ato të rinë si... Për këto pushime e kam fjalën unë. Këto janë pushimet... ja ishim shumë me shkuma parti. Këto kanë përshtypjen që hyn prap tek pushimet që janë paksa të kushtueshme prap. Dhe në momentin që ka një lloj të kushtueshme, po nuk besoj se ka të ri që nuk i gjen mundësit për të vajtur për të punuar për të kënaqur. Patjetër. Se fotot në rrjetet sociale janë gjitha kështu në ver. Tek gjëja ku doja të dilja është që si vjet ka alternativa që përtej hoteleve tradicionale me pishina, me pesye, me le të themi pushimet luksoze, janë dhe pushimet alternative ku grupe të rinj shkojnë në hostela ku kanë kuzhina të përbashkëta, kanë mundësi që të organizojnë aktivitete aty, të vendosin filma, të gatuajnë dhe mund të gjesh si vjet në Sarandë dhe një shtrat për 10 euro. Gjë që në vitet e kaluara e kishte të pamundur dhe besoj kjo e rrit atë gamën e të rinjve që mund të mblidhen bashkë qoftë 18 vjeç dhe 17 vjeç të marrin leje prindërve dhe të nisen për 3 ditë apo për një javë pa pasur një rëndes shumë të madhe në buxhetin e familjes. Por sa e duan të rinë të lloj pushimi? Sepse disa nisen me mendimin që do pushojmë edhe duam maksimumin e mundshëm. Se jo të gjithë e pranojnë, domethënë Ilja do flije në çadra, në kampingje? Më fal, po jo. Okej. Përtej të fjeturit në kamp kanë klientelën e tyre në botë zhvillohet prej vitesh. Ky lloj turizmi është e fjetura në kamp me çadra ndryshon nga e fjetura në hostel, se në hostel ti presupozohet që je brenda një hapësire të mbyllur, ke dushin, ke krevatat, domethënë janë alternative, po flisja për çështjen e kostove, domethënë ka një larmishmëri. Kjo është pozitive. Në varësi të mundësive që kemi, zgjedhim edhe pushimet që duam të bëjmë. Por ajo që vihet re të paktën tek treguesi që është bërë dhe si matës dhe si tregues statistikash tek të rinjt është që rrjetet sociale nuk para ka shumë foto kështu në për çadra apo në për këtë lloj pushime. Shikej të gjitha në hotele luksoze, me pije të shtrenjta në përduar, me këto mbrëmjet e çmendura ku her pas here ka edhe të ftuar special me bileta, më trego se je shumë më afër se sa unë me këtë lloj pushimi. Të rinj shqiptar pothuajse të gjithë kanë edhe këtë qefin për të show off dhe për të dërguar që shiko çfarë po bëj dhe ku po e bëj, se shumica e të rinjve që dalin më shumë që të shikohen nga të tjerë se sa të dalin dhe të argëtohen të vërtet. Unë i kam provuar të dyja, si kampingun edhe hoteli me pesye dhe nuk ka fare të bëj se ku je, po shumicën e rasteve ka të bëj vetëm shoqëria me cilën je dhe si diti të argëtohesh, sepse në fund prap ato janë momente që ti do mbash mend në fund. Dhe nga ajo që ti ke parë, qoftë dhe në organizimin e punëve të ndryshme brenda edhe jashtë Shqipërisë, të rinjt tanë çfarë preferojnë?
Të rinj tanë pa diskutim preferojnë të vend ku ka shkuma party, ku ka këngëtar që këndojnë dhe duhet të blesh shishe, të ketë fishek zjarresh, sa më shumë shpenzim lekësh, aq më shumë kënaqen. Aq më shumë kënaqen. Për shembull, ajo që vije të re është edhe diferencimi i shezonëve nëpër plazhe. Atë ku janë më të shtrenjtë, aty janë të rinjt, ata që nuk është se kanë në një punë fikse, apo që nuk është se kanë ato rrogat aq të larta sa të përballojnë një ditë apo një natë, se janë dhe shezonët gjatë natës në ato vendet ashtu quajtura VIP. Faktikisht, kjo është, le të themi, pakica e zhurmshme. Rrjetet sociale nxisin më tepër atë pjesën e egos personale të disa njerëzve që të tregojnë, por po ta marrësh statistikisht, si numër shazllonesh janë shumë të pakta ato plazhe që janë kaq luksoze dhe tërheqin këtë lloj klientele, ndërkohë që nëse do të marrim vende në këtë lloj plazhe, nuk gjeje vende të merrin një Shëngjinit, ose plazhin e Durrësit, ose plazhin e Velipojës, ose plazhin e Ksamilit. Këto kanë mundësi që të akumulojnë një numër shumë të madh turistësh, të huaj ose vendash, dhe kanë të njëjtin sistem renditje të shazlloneve. Besoj që ekzistenca e këtyre vendeve me diferencime për t'i dhënë kënaqësi atij grupit të caktuar njerëzish nuk është e keqe që të ekzistojë. Pastaj çështja shpirtërore se si ndihen këto të rinj që shikojnë këta të tjerët duke postuar këto fotografi është për të diskutuar. Në këtë pjesë ndaj dhe i mshova që në fillim alternativës së hostelit me 10 euro, që do të thotë që ti mund t'ja kalosh shumë bukur me shoqërinë tënde pa pasur nevojën që të shpenzosh shifra shumë të mëdha parash. Dhe etaloni i matës nuk është e thënë që duhet të jetë asnjëherë një shkuma party apo alkooli që po të fillojmë të diskutojmë, pastaj ka dhe efekte tjera shëndetësore që hajde është në një masë të caktuar, nuk është e thënë që ti duhet të jesh 2 veta dhe të pish 1 litër gjysmë janë në pushime, ndoshta njerëzit edhe por që patjetër duhet të ekzistojë si alternativë dhe është shumë mirë që Shqipëria dhe këtë pjesën e këtyre kartolinave pushimeve të bëhen në shoqërinë. Se mund të bësh gjëra që mund t'i bësh kur je me familjen. Diskutohet. Dhe një pjesë shumë bukur të kartolinave që vinë nga Shqipëria, vinë nga këto lloj festash. Dhe turistët e huaj kur vinë thonë që është një vend shumë i bukur, qoftë jo vetëm vendet pranë Bregdetit, po dhe Tirana ka një jetë të natës shumë aktive. Dhe kjo prapë është alternativë shumë e mirë për të rinjt, po jo alternativa e vetme. Jo alternativa e vetme. U përmend është pak më përpara plazhet e Velipojës dhe të Durrësit, unë këto i konsideroj më tepër gjithmonë si plazhe tradicionalisht për të shkuar me familje, ndërkohë që pjesa e jugut tashmë ka marrë një status tjetër më tepër te pjesën që ti të shkon me shoqërinë, ndoshta aty janë ato çmimet më të shtrenjta, kjo ndarja e famshme e shazllonëve, patricëve dhe plebejve që këte janë VIP-at dhe këte janë personat e thjeshtë. Unë mendoj që pjesa e hostelave, pjesa e çadrave, tendave, është një mundësi jashtëzakonisht shumë e mirë. Pra ti ke një alternativë shumë të mirë se si ti mund ta kalosh kohën atje. Problemi është që dhe këtu qëndron tek pjesa tjetër pastaj, është që edhe pse ti e kalon natën në një tendë apo në një çadër, prapë paraditën do shkosh ta kalosh po në të njëjtin vend dhe kur nuk do ta pranosh, le të themi, që e ke kaluar natën në një hostel apo në një çadër, sepse janë disa probleme personale, le të themi, që vetë shoqëria e ushtron një farë që duam apo s'duam, tek e dukura, ajo që ne duam të tjerë të shohin që ne kemi bërë, jo çfarë kemi bërë në të vërtetë. Besoj që prapë kjo pllakë është duke ndryshuar dhe duke krahasuar me kohën që unë kam qenë në gjimnaz me gjimnazistët e sotëm. Unë kam qenë në gjimnaz rreth vitit 2007. Dhe në atë kohë... Duket sikur janë bërë më keq se kanë vetë motrën gjimnaziste. Në trendit, atëherë ishin çunat ose gocat që do kishin marrë makinën e babit që mundësisht ishte ndonjë BMW ose ndonjë Benz dhe madje ka qenë dhe si ajo e folura X5. Ndërkohë që gjërat kanë ndryshuar dhe tani ne shikojmë që të rinjt vinë vërdall me bicikleta, pa dashur që t'i bëj reklam Bashkisë Tiranë, po vinë vërdall me mobike dhe Instagramet e tyre janë të mbushura me bicikletën, me koshin para, me lule, me çantat e shpinës, me atlete dhe domethënë dhe trendi qoftë dhe në dukje dhe në mënyrat e reklamuarit të vetvetes është ndryshme. Që besoj edhe kjo pjesa e të qenurit krenar për atë çka jemi në të vërtetë është duke ndryshuar.
Patjetër që ky është debat botror. Shumë qefta besoja, po që kam frikë se nuk është duke ndodhur vetëm në vendin tonë, është duke ndodhur në gjithë botën dhe janë rrjetet sociale që pasqyrojnë vetëm këtë pakicë të zhurmëse, se për shembull dhe po të shikojmë cilat janë profilet më të ndjekura në Instagram dhe në botë, janë pikërisht to njerëz që reklamojnë konsumin dhe eksesin në disa raste. Dhe kjo vazhdon dhe precipiton dhe është imitim edhe në vende të tjera më të vogla siç absolutisht, e pashmangshme të jetë kështu apo jo. Ne dim që këto lloj modelesh do të jenë gjithmonë ato që do të mbizotërojnë pavarësisht luftës madhe që bëjnë modelet e tjera për ta ndryshuar pllakën. Ilda, pushimet e fundit me familjen tënde kur kanë qenë? Vjet, në kusht, jashtë Shqipërisë. Ne kaluam bukur, po që prapa i problemi që me familjen nuk feston do tamam, nuk ri do të shumë vonë jashtë. Dhe sigurisht pastaj kalova kjo pushimet me shoqërinë. Do me thënë, në familjen tënde nuk ka arritur akoma ajo faza që prindrit të shkojnë me pushime vetëm, se vjen një fazë që prindrit ankohen, që nuk na vinë më fëmijët me pushime. Unë jam akoma pak e vogël, kështu që besoj duhen dhe një 2-3 vjet të tjera që unë të fitoj pavarësinë dhe tek pushimet. Dhe pastaj pushimet e tjera janë pas pushimeve të familjes. Po, pas pushimeve të familjes edhe janë me shoqërinë. Zgjasin pak më pak, po janë më intensive. Po, do me thënë 3-4 ditë mjaftojnë sa për 10 ditë të qeta me familjen. Lejen e ke? Po, sigurisht, leje po. Sa herë të bie telefoni gjatë ditës? Nga prindrit? Babi jo shpesh, mami... Sigurisht, babi i thot mamit, mere njerë në telefon. Unë jam dhe fëmijë vetëm, edhe mami është pak do të di ku jam, si jam, me kë jam, edhe akoma e ka atë pjesën që më merr shpesh në telefon. Okej. Ti ke gjithmonë të sinqerta apo përgjigjet? Apo, jemi live, mos ta themi se si ke mbaruar pushime dhe kush e di që të pushosh dhe këtë vit, ndërsa të arrish ato fasën e pjekurisë. Eleza, pushimet të vit ku do jenë? Si vjet është më shumë vit pune, le të themi, duke qenë arkitekte dhe siç më prezantove në fillim, kanë qenë shumë projekte që kanë nisur gjatë dimrit dhe kanë të bëjnë me pjesën e hotelerisë dhe disa prej tyre arritën që të menaxhojnë të mbarojnë brenda muajit maj dhe tashmë kanë hapur dyert e tyre për turistët, ndërkohë disa tjerë janë ende duke bërë punime që kështu jemi duke u marrë me remetimet e fundit, le të themi, por besoj që zgjedhja së vjetë është Shqipëri. Në Shqipëri, në një ndër hotele që ke punuar vetë? Unë faktikisht kam një lidhje kështu emocionale me Sarandën, duke qenë që më kemi jetuar atje dhe zakonisht kur shkojmë ikim për pushime në shtëpinë tonë. Më pak të shpenzueshme. Me kë shijojnë më shumë pushimet? Kush janë lloji pushimeve që ti do doje ta përsërisje gjithmonë? Unë sa herë që kam mundësi, mundohem që të shkoj dhe të vizitoj vende të reja. Qofshin një fshat që nuk e kam parë në Shqipëri. Me kë? Pavarësisht vendit. Do me thënë, je natyrë që pushime duan njerëz, pushime duan zhurmë, besoj që çdo njeri ka nevojë për larmishmëri. Do me thënë, është e pamundur që ti t'jesh gjithmonë i plotësuar nëse bën të njëjtën gjë gjatë gjithë kohës. Familja ka një rol shumë të rëndësishëm, pasi dhe emocionalisht ndihesh më i plotësuar në momentin që i shikon dhe prindrit, vëllezërit ose motrat ose të afërmit të gëzuar. Shoqëria ka nevojë për vëmendje. Dhe ne kemi gjithashtu kemi nevojë për vëmendjen e shoqërisë. Me njerëzit e dashur, qofshin të dashurat ose të dashurit, është prap një moment që duhet i kushtohet rëndësi dhe besoj që është mirë që të ndahet koha në mënyrë proporcionale. Pushimet më të lodhshme, kush kanë qenë? Pushimet që pas pushimeve ke pas nevojë për pushime? Pushimet më të lodhshme janë në momentin që shkon për të bërë vizitë arkitekture. Do me thënë që të nisesh, fjala vjen për në një qytet, X qytet, kudo që tjetë, dhe të thuash, të nisesh me predispozitin që unë do shikoj të gjitha pikat që janë në hartë që ka objekte nga arkitekt të famshëm. Aty, do me thënë, i ke bërë vetës gjama. Në fakt, unë jam shumë fanse për të vërtetë në pushimeve në udhëtim, pushimeve për të parë sa më tepër lëvizje,
pika kulturore më interesante, vende që janë më interesante si thua karakteristike të atij qyteti dhe në fund fare që edhe mbahen mend në fund fundit, por që pushime më të lodhshme, unë do thoja pushime me njerëz të lodhshëm. Kjo është problem vete. Pushime me njerëz të lodhshëm. Do ta diskutojmë edhe këtë, se madomondja të gjithë keni edhe pushime të dështuara pikërisht për njerëzve. Qershor kur thej që pushime që kanë pasur nevojë për pushime, mbasi kanë marrë nga pushime, kështu që tamam ato duhet jashtëzakonisht shumë kujdes me kë i planifikon pushimet, sepse qëndron me në një grup që ndoshta nuk përputhesh fare. As se ku do han drekën. As se ku do han drekën dhe ndoshta kjo është ajo çfarë të lodh dhe të çmend më tepër. Kështu që kujdesni nga kjo gjë. Planifikoni mirë njerëzit, domethënë, jo vendin. Njerëzit parë, pastaj vendi. Çaj më trego për eksperiencat e tua, qoftë brenda ashtu edhe jashtë Shqipërisë, në formën se si ti zgjedh të pushosh. Për sa i përket këtë vit, më merr mendja që Shqipëria është destinacioni i parë si për shqiptarët si dhe për njerëzit jashtë Shqipërisë. Mua këto korik do më vinë shumë shoqëri nga Azerbajxhani, nga Serbia, nga Hungaria, të cilët do i shoqëroj në jug, që mezi e presin disa prej tyre ta shohin për herë të parë, disa ta shohin përsëri. Pastaj në gusht do jem në Bullgari, do jem përsëri në jug me shoqërinë time shqiptare. Pastaj në fund të gushtit parashikoj të ikin ndonjë nga vendet nordike, pse kam ndar mendjen akoma. Për sa i përket pushime ishin në total të gjitha këto? 3-4. 3-4. Okej. Unë e shfrytëzoj në maksimum verën. U kuptua në fakt. Që do të thotë vera për ty është një moment që duhet shfrytëzuar dhe jo të dalë ku të dalë. Nëse ne s'kemi bërë plane, po ndihemi në fajt që kemi vënë. Shumë zili në këto momente. Përgatis edhe juve planet ku mund të veni. Ti ndihmon edhe të tjerët bëjnë plane për pushimet. Për shembull, ku e kupton ti se çfarë pushimesh dua unë? Ti do pushime ku të vesh të relaksohesh diku, mos të kesh njerëz që të të bezdisin, të të thonë. Domethënë kot kishim Merin për parashikim në pagu përpara. Herës tjetër vi bashkë me Merin, në fakt e gjete, si do që tjetë. Si të gjithë, më merr mendja gjithë ato lloj pushimet kanë më shumë qef. Ndërsa ti nuk do këtë lloj pushimi. Jo, unë dua shumë të zhurmshme. Çfarë bën pushimin për të mbajtur mend tek ty? Janë shumë faktorë që e bëjnë për të mbajtur mend. Normalisht e para është njerëzit me cilën ti je duke kaluar këto pushime, vendi ku je, aventura që bën se është dhe normale të vesh për pushime buzëdeti dhe mos të bësh asgjë, të lozësh thjesht volejboll, po mund të bësh parashutizëm, mund të bësh skydiving, mund të bësh eksplorim kavernash në ujë, kështu që ka shumë lloj gjërash që mund të bëhen gjatë verës. Përpos partive dhe gjitha festave të panumërta që ofrohen në jug pa dhe në Tiranë, ka dhe shumë alternativa të tjera që prap argëtohesh dhe i mban mend. Domethënë mos kufizojmë vetëm tek jeta e natës si e vetmi alternativë që në fakt ka qenë edhe gjatë dimrit në kryeqytet, sigurisht jo me shkuma party dhe jo me rroba banjo, por që të qëndruarit vonë deri në orët e para të mëngjesit nuk është një gjë që të rinjtë se kanë provuar. Tani kemi nevojë të bëjmë edhe disa gjëra që përpos festave pafund të bëjmë edhe gjëra që ti mbajmë mend të jenë të lidhur me natyrën që të mësojmë edhe nga gjëra të vogla përpos të dalurit edhe. Ndalojmë sërish tek njerëzit që ne do zgjedhim të bëjmë pushime, se në fakt Eva ka shumë dhe nga ata që mendojnë se pushimet ose udhëtimet janë një mënyrë e mirë për të krijuar njohje të reja. Ka shumë njerëz që udhtojnë vetëm, madje edhe nuk ka nevojë për njerëz sepse kudo që të ndalojnë janë të aftë të krijojnë. Nuk do isha deri në këtë pikë. Nuk do isha deri aty. Sa për të shkuar për të udhëtuar vetëm. Është e vërtetë që unë jam natyrë shumë sociale dhe më pëlqen të bëj njohje gjatë udhëtimit, por jo për ta marrë iniciativën për të shkuar me pushime vetëm. Por gjithsesi e vazhdoj ta them, më mirë vetëm se sa përfundosh ndonjëherë me shoqëri kështu, ta thash që stresohesh. Me shoqëri të rastësishme që s'dihet se si pushimet përfundojnë pastaj. Ila, je për krijimin e njohjeve të reja gjatë pushimeve? Unë besoj që kjo është një gjë që duhet ndodhë gjatë pushimeve. Një njerëz të ri, që fundit mund të shijosh pushimet me njerëz të ri dhe mund të risjellësh prap vitin tjetër, prap me të njëjtit njerëz. Unë personalisht njoh shumë njerëz gjatë pushimeve. Njeh njerëz. Në fakt, po më kujtohet fëmijëria, kam përshtypjen të gjithë ne i ndanim shokët, si shokët e verës, shokët e pushimeve. Domethënë kur ndahesh nga shokët e gjithmonshëm dhe do duhet krijosh ca miqësi për 10 ditë, sepse do luash në fund të fundit, kështu që në këtë formë jemi rritur. Eleza, ke njohur njerëz me cilët ndoshta mund të ruash ende marrëdhënie? Mua më ka rastisur faktikisht që në këto 5-6 vitet e fundit kem udhëtuar në shumë vende të botës dhe në shumicën e rasteve kam qenë vetëm. Dhe kam njohur shumë njerëz dhe kam njohur dhe shumë njerëz që kanë qenë duke udhëtuar vetëm. Qoftë për pushime, qoftë për punë. Dhe kjo është një gjë që është e përhapur dhe kjo ka bërë dhe
lindjen e konceptit të hostelave dhe në qoftë se ideja në gjenezë është një hapësirë që është pak më ekonomike, sepse ti ndan një hapësirë me njerëz të tjerë dhe le të themi ndan dhomën dhe pagesën e dhomës, faktikisht në shumë vendet e Europës hostelat janë edhe më të shtrenjtë se hotelet sepse të ofrojnë këtë mundësi që ti të njohësh njerëz të tjerë. Dhe besoj që në përgjithësi jetesa tani është pak më jo sociale, po njerëzit e kanë kohën më të kufizuar që të kenë mundësi të njohin njerëz vazhdimisht. Ka një grup të caktuar miqsh edhe familjarësh dhe pjesa tjetër janë të panjohur për ta dhe shfrytëzojnë momentin e pushimeve apo të udhëtimeve të punës që të kenë mundësi që të kenë kontakt me njerëz të tjerë që pëlqejnë të njëjtat hapësira. Besoj që është një gjë shumë e shëndetshme dhe është një pasuri që ti e mban me vete gjatë gjithë jetës, sepse dëgjon një histori apo një eksperiencë të njerëzve të tjerë që në rrethana të tjera nuk do të lidhte asnjë gjë. Gjojta, sa vende ke vizituar deri më tani? Unë 23 shtete, po të gjitha në Europë, edhe kam pasur dhe unë mundësinë të udhëtoj shumë shtete vetëm, pothuajse një 8 shtete, Serbi, Vjen, pastaj kam qenë në Irlandë për herë të parë, kam qenë vetëm, kështu që kam pasur shumë mundësi të njoh dhe njerëz që kanë qenë duke udhëtuar grup ose vetëm edhe të njoh dhe kultura të tjera dhe është një gjë që ja sugjeroj shumë bashkëmoshatarëve të mi sepse të bën të dalësh edhe jashtë kornizave dhe të shikosh edhe gjërat nga një këndvështrim tjetër, sepse jemi mësuar gjithmonë në Shqipëri me këtë lloj mentaliteti, ndërkohë që jashtë të rinjt nga Europa ka një këndvështrim komplet ndryshe për jetën, për botën, kështu që ndonjëherë duhet bërë dhe ky këndvështrimit për të parë si se ku jemi. Kemi nevojë urgjente për reklama, ndjesit ndërpres, po me s'kemi më kohë. Shkojmë publicitet dhe kthehemi shumë shpejt. Izraelitët për shembull e kanë që në momentin që mbarojnë universitetin